Përshëndetje të nderuar nxënës. Për sot për ju kam zgjedhur njësinë mësimore Lirimi nga Klapat. Njësia ndodhet në librin e klasës 8 të shkollave fillore. Shprehja 9x në katror y plus 5xy minus 3xy ka 3 antar. Antari i parë është 9x katror y, antari i 5xy dhe antari i tretë është minus 3xy. Antarët mund të shkruhen më thjesht, pra 3xy mund të shkruhet 3x në katror y. Kjo do thotë se shprehja e mësipërme mund të thjeshtohet me grupin e antarëve të ngjajshëm. Pra, e thjeshtuar, kjo shprehje më lart mund të shkruhet në këtë formë: 9x në katror y plus 5xy minus 3xy. 3x minus 3x në katror y, këtë formë. I thjeshtuam antarët. Te njëjta shprehje i nënvizojmë antarët e ngjajshëm. X në katror y edhe antari i tretë ka x në katror y i nënvizojmë, janë antarë të ngjajshëm pasi që vlerën kryesore e kanë të njëjtë. Prandaj antarët e ngjajshëm lidhen me antarët e ngjajshëm 9x në katror y minus 3x në katror y 6x në katror y. Ndërsa antari tjetër 5xy nuk ka me këtë mbledhje, prandaj edhe përshkruhet. Rezultati final është 6x në katror y plus 5xy. Tash përmes shembujve do të shohim se si thjeshtohet shprehjet në vazhdim. Nën A minus 8x plus 3x, nën B 5y në katror plus y në katror minus 2y në katror, dhe nën C dxy e tëra në kub. Minus 8x plus 3x janë të ngjashme, prandaj i mbledhëm. Pra minus 8 plus 3 bën minus 5, që i bie rezultati minus 5x në A. Në B 5y në katror plus y në katror janë të ngjashme, këto mblidhen. 5y në katror janë të ngjashme të gjitha të tre antarët e kësaj shprehje, prandaj mblidhen 5y në katror plus 1y në katror, y në katror mund të shkruhet si 1y në katror, bën 6y në katror, minus 2y në katror, 4y në katror. Tani në C, shprehja dxy e tëra në kub mund të shkruhet 3 herë të shumëzohet. Dxy herë dxy herë dxy. Prandaj numrat shumëzohen me numrat 2 herë 2 4 herë 2 8. X herë x herë x në kub, y herë y në kub. Pra rezultati definitiv është 8x në kub, y në kub. Ja shembullin e dytë të thjeshtojmë këtë shprehje: 12xy plus 5x në katror minus 3y plus 3x në katror minus 7xy. I nënvizojmë antarët e ngjajshëm. 12xy është i ngjajshëm me minus 7xy, ndërsa 5x në katror me 3x në katror, prandaj e nënvizojmë me dy vija. Pra i shënuam antarët e ngjajshëm. Tani 12xy minus 7xy bën 5xy. 5x në katror plus 3x në katror bën 8x në katror, ndërsa minus 3y në katrori nuk ishte antar të ngjashëm, prandaj përshkruhet si që është. Ta shembulli i tretë, si të lirohemi nga klapa të kjo shprehje: 5 herë në klapa 2x plus 9. 5-ta në B lirohen nga klapat dhe thjeshto shprehen. 4 herë hapim klapat 3x plus 1 plus 7 herë 3x 3 plus 2x. Pra nën A 5-ta shumëzon edhe dx-in, 5-ta shumëzon edhe 9-ën. Pra 5-ta shumëzon dx-in, 5-ta shumëzon 9-ën. 5 herë dx
5 herë dx. Pra secili antar në klapa shumëzohet me 5. 5 herë dx, 10x. 5 herë 9, 45. Pra rezultati final është 10x plus 45. Tash të detyra në B, 4 shumëzon të dy antarët e brenda në klapa, edhe 7 e shumëzon të dy antarët brenda në klapa, 4 herë 3x, 4 herë 3x, 4 herë 1. 7 herë 3, 7 herë 2x. Pra 4 herë 3, 12x, 4 herë 1, 4, 7 herë 3, 21, 7 herë 2, 14x. I nënvizojmë antarët e ngjashëm, 12 plus 14, 26, x, 4 plus 21 që janë të ngjashëm, 4 plus 21 nga diveja, 25, pra rezultati final 26x plus 25. Tu duhet të cekim se duhet të kemi shumë kujdes kur shumëzojmë numrin negativ me shprehjen në klap. Ati du të kemi kujdes përkujtojmë në rregullat për shumëzimin e numrave pozitiv dhe negativ. Ja rregullat janë plus herë plus, plus herë minus, minus herë plus, minus dhe minus herë minus plus. Kur shumëzohet dy numra me shenjë të njëjta është numër pozitiv, me shenjë të ndryshme është numër negativ. Që të lirohemi nga klapat të shprehja minus 3 herë x minus 5, të dy antarë në klapa duhet të shumëzohet me minus 3. Pra minus 3 duhet të shumëzohet me x-in dhe minus 3 shumëzohet me minus 5. Minus 3 herë x bësh minus 3x, tash shumëzojmë dy numra me shenjë të njëjta. Minus 3 herë minus 5 është plus, numër pozitiv. Të shenja me minus, pra rezultati do dalë plus 15. Rezultati final është minus 3x plus 15. Pra, detyra shembulli në 4 lirohet nga klapat në shprehjen. Minus 8 herë 5 plus 4x. Në B lirohet nga klapa dhe thjeshtoj shprehjen 4 herë 7x minus 2, minus 2 herë 3x minus 2. Dhe në C lirohet nga klapa dhe thjeshtoj shprehjen 4x herë 3x plus 1, minus 2 herë 3x plus 5. Ja detyra në A, minus 8 shumëzon edhe 5-ën edhe 4x-in, minus 8 herë 5 është minus 40, minus 8 herë 4, minus 32. Pra rezultati final është minus 40, minus 32x. Detyra në B, 4 shumëzon 4 herë 7, 28x, 4 herë minus 2, minus 8, dhe minus 2 që shumëzon 3x-in minus 6, minus 2 herë minus 2 plus 4. Prandaj u liruam nga klapa njëkohësisht, prandaj e shkruajmë edhe një herë të njëjtin barazim edhe rezultatet që fituam lart. 28x minus 8 minus 6x plus 4. I nënvizojmë të ngjashme 28x me 6x-in, 28x minus 6x 22x, nëse minus 8 plus 4 janë të ngjashme minus 4, minus 8 plus 4 bëjnë minus 4. Pra rezultati final është 22x minus 4. Dhe në C, të shprehja 4x herë 3x plus 1 shumëzojmë 4 herë 3, 12, x herë x, x në katror. 4x herë 1, 4x. Dhe tjetra minus 2 herë 3x plus 5, minus 6, minus 6x minus 10. Rezultati final. Minus 6x minus 10, rezultati final. Edhe tash lirohemi prej klapave, u lirohem prej klapave, tani e shkruajmë edhe një herë shprehjen, edhe i shkruajmë
rezultatin këtu. 12x në katror plus 4x edhe minus 6x minus 10. I nënvizojmë të ngjashme me të ngjashme, këtu të ngjashme janë vetëm 4x minus 6x me nga një vijë, edhe 12x në katrori nuk është të ngjashme me askënd, e shkruajmë, edhe minus 10 nuk është të ngjashme me askënd, e shkruajmë. Tash 4x minus 6x bën minus x. Pra rezultati finali i fytyrës në C qenë ka 12x në katror minus dx minus 10. Faqe 62 dhe tyra 1 dhe 2 nga libri i matematikës së klasës së 8 keni të lirohemi nga klapat e shprehja. Ja shprehja të dhona 3 herë x plus 6. Ja në A do të punojmë 3 herë x, 3x, 3 herë 6 plus 18. 3x plus 18 rezultati final. Edhe tjera të punohen në njëjtën mënyrë si që punova unë në A. Dhe në B shkruaj një shprehje në cilën mund të njësohet siprinat e drejtkanshave të dhëna. Që janë në A siprina e drejtkanshave. Siprina ishte gjatësia herë gjerësia. Pra 4 herë hapim klapat x plus 5. Edhe shumëzoni 4x, 4 herë 5, 20, plus 20. Pra rezultati final 4x plus 20 është në A, në B dhe në C, punoni vetë në mënyrë e njëjtë si që u ndihmova unë. Ju faleminderit për vëmendjen.